janë të paktën 10 çështje politike të cilat opozita i ka ngritur dhe unë i lexova pak më parë dhe i kemi ngritur edhe në letrën që ja u kemi çuar ju. Çështjen e byros kontare të hetimit e përqendruar në kapitullin D dhe i ka dhënë fund diskutimit duke e bërë të qartë se hetimin e korrupsionit politik në nivelin e zyrtarëve të lartë duhet të jetë i pavarur dhe jo në qeverin. Këtë çështje tash e trajtova dhe nuk dua t'i kthehem. Në 10 paragraf që i përkasin seksionit B, emërimin e organave të përreshme që sigurojnë pavarësinë dhe llogaridhënien e gjyqësorit, Venecia 2 ka rrëzuar draftin qeveritar që synon të temron të këto organe vetëm me votat e majorancës, duke pranuar shqetësimin racional dhe të kuptueshëm prej Venecias, se kjo ishte një skem kapje. Dhe Venecia i ka lënë të 10 të paragraf për diskutim ligjvënësit. Nëse do të testim me logjikën se ka një problem politik për cilin palët duhet të diskutojmë politikisht reformën e drejtësisë, po ka pasur një problem politik dhe ky ishte në fazën e parë pjesëmarrja e opozitës në komision. Nëse do diskutoni një problem politik për reformën e drejtësisë, po ka patur një problem politik dhe problemi politik të paktën në eksperiencën time për mënyrën time të parit politikës, ka qenë nëse palët do të ishin dakord për të bërë një reformë drejtësie, po apo jo. Dhe mendoj se të dyja palët në publik, nga përfaqësuesit më të lartë, janë shprehur se janë dakord për të zhvilluar reformën e drejtësisë. 7 herë thot Venecia dialog politik. Për 7 çështje. 11 janë çështje të cilat përfshihen në këto 7 çështje debatit politik. Nëse doni Venecian, referojeni 7 herë çështjeve që ngre Komisioni i Venecias për dialog politik. 7 herë. Nëse thoni nuk na duhet dialog politik, se ne këtu do jemi, do ecim vetëm, atëherë jeni kundër Komisionit të Venecias. Kjo është e qartë fare. Tryeza bazë e punës për zhvilluar dialogun politik është Komisioni Posaçëm Parlamentar për Reformën Drejtësi. Natyrisht, ne nuk përjashtojmë as në vojën e tryezave të nivelit lartë politik, e në vjen të drejtuzve të nivelit lartë politik, i mirë presim, bile, unë do të më kushtesja çdo iniciativë të marrë nga kushdo, qoftë nga Zoti Basha, qoftë nga Zoti Rama, qoftë nga Zoti Mediva, Zoti Meta, që kjo tavolinë e nivelit lartë në tjetër dhe kjo në bëdë dhe kjo pjesë e këti procesi.